Në Maqedoninë e Veriut është shënuar një rritje e çmimit të bukës, e cila në disa kompani është trajtuar me 5 denar. Qytetarët ankohen për faktin se edhe produktet ushqimore, të cilëve i është caktuar një kufi për çmimin, janë shtrenjtuar. Megjithatë, ata do duhet të presin edhe një muaj për ndihmë të re financiare nga shteti. Autoritetet konfirmuan një paketë re masash antikrizë për muajin shtator, e cila do të zbatohet vetëm për kategoritë e rrezikuara të qytetarëve dhe kompanitë që janë më të prekur nga rritja e çmimeve të ushqimeve dhe energjisë. Një ditë më parë janë rritur çmimet e ngrohjes qendrore në kryeqytetin Shkup, mesatarisht me 15%. Këtë vendim e njoftoi më parë drejtori i Komisionit Rregullator, duke shtuar se arsyeja vetme për këtë është rritja drastike e çmimit të gazit natyror në tregjet botërore. Ndërkohë, është paralajmëruar se edhe këtë muaj do të shpallet një krizë e re energjetike, në mënyrë që kompania EMV të blejë energji për të rritur prodhimin e energjisë elektrike. Por mbetet e paqartë se kur do të bëhet e ditur, sepse qeveria dhe kuvendi kanë mbyllur të gjitha punimet për këtë sezon.